pas humbjes nga kundështarja serbe, u sulmua fizikisht nga trajneri i saj. Tek vendisja e re, VH u godit me shuplak nga babai dhe trajneri i saj, Valmir Fetiu. Ky rast bëri bujt të madhe të gjelin brema, si në mediat në Kosovë, ashtu dhe tek ato në Serbi. Trajneri i Kosovës në Tagvando, Valmir Fetiu, në një deklarat tha se vajzja e tij asesi se pranoi humbjen në finalen e Evropianit nga Serbia, andaj e preku pak për ta qetësuar. Ajo vajza është vajza ime, nuk e kanë cek as kush aty. Kjo vajza ime mundi Ukrajinasën, ishte kandidate për me marrë vendin e parë në Evropian, nuk është çfarë dogare. Unë jam invalidi luftës, trajneri kombëtarës së Kosovës. Kjo prej oferis nisi të qaj dhe bërtit, sepse humbi prej Serbës. Referi ishte aji që me çdo kush donte që me humb kjo. Unë i thash, leje, u kry kjo pun, e mori luftën dhe s'hiqka e diskuton. Nuk është nxënës se e huaj, është vajza ime. Po të ishte dikush tjetër, as nuk do ta diskutoja. Unë atë moment e kam kap prej tokës dhe i kam ra pak në shpejtësi. Si me majë të gishtave. Qetësohu, u kry kjo pun. Vendi i dytë nuk është pak. Kjo është e jemja, çka i kam thënë. Këta i kanë dhënë tjetër kahje. Të hënën, Federata Evropiane njoftoi se trajneri është suspenduar për 6 muaj nga të gjitha aktivitetet ndërkombëtare e vendore. Për këtë rast, ka reaguar edhe zëvendës ministria për kulturën dhe sport, duke dënuar aktin e trajnerit Fetiu. Ky rast i dhunës së shkelje rënde parimeve të edukimit sportiv dhe të kujdesit për fëmijët, kjo sjellje është e papranueshme dhe nuk përfaqëson asgjë që sporti duhet të jetë, hapësirë për zhvillim, mbështetje dhe frymëzim për të rinjtë. Përderisa Federata Evropiane e Taekwondos ka ndërmarrë masa ndaj trajnerit, Këshilli kundër dukurive negative në sport ka proceduar rastin në prokurorinë kompetente dhe i ka kërkuar Federatës së Taekwondos të Kosovës të veprojë menjëherë për të shqyrtuar veprimtarinë e trajnerit në sistemin sportiv. Lidhur me këtë çështje, ende nuk ka pasur asnjë reagim nga Federata e Taekwondos së Kosovës.